2 ditë para seancës për demarkacionin, ekipi ekspertëve të pavarur kanë publikuar fakte të reja, me të cilat dëshmohet se Kosova humb territor në bazë të marrëveshjes aktuale për demarkacionin me Malin e Zi. Florim Isufi, profesor universitar, ka shpalosur detaje ekskluzive për Tribuna Channel, me të cilat dëshmohet pretendimi ekspertëve të pavarur për çështjen e demarkacionit. Isufi, duke prezantuar një hartë të zonave kadastrale të vitit 1974, tha se këtë kanë arritur të asigurojnë ditë më parë e me të cilën saktësohet se cili territor po mbetet jashtë kufive të Kosovës. Kjo është një hartë të zonave kadastrale, para 4 dite e kemi morë, e shkallës nime 200.000, e cila ka përpos kufirit të Kosovës, kufirit të komunave, ka dhe kufirit e komunave kadastrale me terminologjinë e të zonave katastrale dhe shumë let mund të rrehet se cilat janë zonat katastrale të cilat e humbin territorin. Po e morëm shembull nëse e morëm Haxhaj me kufirin e ri të demarkimit të ri është këtu, nuk e ka territorin e vet deri te Vaganica. Ndërsa me anën e kësaj harte shihet që ka deri te Vaganica. Që do të thotë territori prej Vaganicës deri te kufiri i ri është izvogluar ose është i humbur i haqës. Profesori universitar tha se Malit të Zi po i rritet territori për aq hektar sa Kosova po i humb në bazë të kësaj marrëveshje dhe kjo sipas tij dëshmohet në bazë të dhënave që ky shtet i ka dërguar në agjenci të ndryshme evropiane. Kjo është metodë lehtë e vërtetimit. Mjafton një qos hartave 15.000, 11.000, 25.000 të Malit të Zi, hartave zyrtare të Malit të Zi, nuk po flasim për harta të rrugëve, për harta të shtëpive të ndryshme botuese. Jo, hartave zyrtare të shtetit të Malit të Zi, nëse fillojnë edhe e mosëm territorin në ato harta zyrtare, del se Mali Zi po e rrit të territorin. Këtë e ka konfirmuar dhe vetë Mali Zi duke i dërguar hartat në për institucionit të ndryshme si Eurogeografik ose në Atlas, Adriatic Atlas apo edhe në Web. Isufi thot se këto fakte do duhet të merreshin parasysh nga institucionet e vendit para se kuvendi të ratifikonte këtë marrëveshje. Kanë drejtë.